Kokat e kukullave reklamuese imbuluan me letër alumini. Kështu të gjithë pronarët e dyqaneve në kryeqytetin afgan i urdhëroi qeveria talebane. Veç se këta po ankohen se pamja mbuluar e kukullave po i largon blerësit. Ne duhet imbulonim fytyrat sepse na kanë urdhëruar ta bëjmë këtë, dhe kjo ka ndikuar në punën tonë, sepse kur klientët vinë në dyqanin tonë, gjëja e parë që vërejnë janë fytyrat e mbuluara të manekineve dhe ata nuk blejnë më. Fillimisht talebanët kur morën pushtetin ndonin që kukullave reklamuese këtu pritej koka, por më vonë ndruan qëndrim dhe dekretuan urdhrin për mbulimin e fytyrave të tyre. Ata e bazuan këtë detyrim në një interpretim të rrept të ligjit islam që ndalon statuja dhe imazhet e formës njerëzore, pasi konsiderohet se ato mund të adhuroheshin si idhuj. Ky është një urdhër krejt i pakuptimt edhe për një rrobaqepës të veshjeve tradicionale. Është një sugjerim që sharak për mua, i kërkova punëtorit tem të sillte disa çese plastike dhe mbuluam kokën e manekineve me çese plastike. E di që është budallallëk, por nuk kemi zgjidhje tjetër. Pronarët e dyqanëve thonë se ekonomia ka rënë që nga marrja e pushtetit nga talibanët dhe ndërprerja pasuese e financimit ndërkombëtar ka zhytur të gjithë popullin në varfëri. Veshjet e përpunuara kanë qenë gjithmonë të njohura në Afganistan për dasma, të cilat edhe para talibanëve ishin zakonisht rreqëse.